Është koha për sportin, dashur miq. Jemi në proces me Redi Jupin. Me Exim Sinematin. Mbrëma. Me Alesja Bamin. Përshëndesim gjithashtu gjithë ata që na ndjekin ekranin e Top Channel, duke i kujtuar edhe një herë që jemi në një proces digitalizimi, kështu që Ama ka vendosur që të mbylli sinjalin analog për Tiranën dhe Durrësin dhe mjafton vetëm një dekoder digital TV BT2 për të parë gjitha kanalet shqiptare pas një lloj pagese. Jemi dhe mjafton toksor instalohet shumë shpejt. Përshëndesim Gzim Sinematin me mbrëma. Apo e tham edhe një herë. Okej. Okay. E ke marr digital me ti? E ke marr digital me toksor. Okej. Okay. Olsi Rama. Mbrëma, mirë se vjen, është president, drejtori i Partizanit, po në një farë mënyre luan pak edhe rol shumë të rëndësishëm, kështu që në një farë mënyre, sikur zotin Demi e kemi parë pak të rrequr. Jo, zotin Demi është shumë prezent në të gjithë aktivitetet e Partizanit, edhe këtë vit edhe më tepër. Thjesht ne jemi një ekip edhe jashtë fushë që bashkëpunojmë edhe bashkëndojmë gjithë punën tonë. Se cili merë detyrat e përgjithë të veta, ai është presidenti... Golashnusi kush është jashtë fushë? Pa diskutim, presidenti Demi. Dhe Demi që i nga ka dhënë fjallën që do tjetë një herë në procesin sportiv për të pyetur gjëre gjatë. Artan Oxha, mi mbrëma, mirë se vjen gazetar, sigurisht që në një farë mënyre kursojnë, gjithë njerëzit që na ndjekin kursojnë për tretin tënd në ekran, duket sikur ka ndodhur, lajmërohet kështu që ka ndodhur diçka e keqe edhe e rëndë, kështu që në çdo fus. Për fat mirë këtë radhë shpëtuam dhe nuk ndodhi. Ishim shumë afër ndodhjes, po nuk ndezi. Dhe... Jo, po direkt me ty, jo, me këto arkat, do të thënë këto gropat që kishin mrena në fund dhe gurë dhe gozhda, tani masero çik ça kishte dhe ça thot policia për këtë shpejtë shpejt. Atëherë, sa më fjalë fikse. Atëherë, se ky është lajmi i sotëm. Po sigurisht, ajo që është problematike nga gjithë ndeshja i sotëm, është i dieshme, po për shkak se di u morëm me atmosferën sepse ngjarja ndodhi një orë para se të fillonte ndeshja. Ka ndodhur diku rreth orës 18, ndeshja fillon në 19 dhe u harrua pjesa tjetër, atmosfera, stadiumi i mbushur plot. Megjithatë, ajo që është problematike, shumë problematike, madje unë nuk di një rast tjetër në këto përmasa në Shqipëri, u gjetën tre gropa në të cilat ishin vendosur tre vazo lulesh plastike. Jemi duke parë pamjet ekskluzive që vetëm topi ka. Të mbushura me fishek zjarre. Po ishin fishek zjarre të mëdha, ka patur edhe tymuse. Ka qenë brapa reklamës Digitalbit, po sigurisht te kornja afër. Ylli ke gjë dorti? Shikoni sa ylda ylda ja pikë. Shikoni sa të mëdha janë ato kapsollat aty. Po, po. Të treja vazët kanë qenë të mbushura me 35 në total kapsolla fishek zjarre të mëdha. Po. Të futura një pëllëm nën tokë. Po. Vazët kanë qenë diku me përmasat 20-10, po, secila nga ato. Po. Të mbuluara mirë dhe ndezja e tyre ishte për llogaritur të bëhej me një tel përcjellës nga pozicioni përballë tifozëve të Partizanit, ku ndodhej grupi i një grup i ri tifozëve të Tiranës, se do të identifikoj. Se çka grup, se grupi i ri do të çka kanë një emër të caktuar? Ideja është Tirana apo Partizani? Sigurisht, një minutë vetëm se nuk ka punë. Okej, tani përshëndesim dhe Ylla Aga, mi mbrëmë Ylla, mirë se vjen, komentatori superstar për të futur problematike për mua. Në gjithë histori është që ata njerëz që kanë bërë këtë gjë, është jashtëzakonisht e rëndë. Nuk është një gjë që mund të kalohet kaq lehtësisht sepse mund të përsëritet prapë, por nëse ai tel përcjellës nisej do ta kishte çuar atë. Ça do ndodhte? Ça fuqi kishte kjo? Me tritole krahasueshme. Fuqia atyre, se ato janë mbaruar një herë. Çfarë parë? Si për tyre, po ta shikoni ka aty ka guralec pafund. Po, pra po, gjithë. Ato guraleze mund të godashin aty kishte mbi 1500 tifoz Partizanit. Dhe këto shkonin. Po kishte dhe punoj sekuritis, kishte dhe gazetar, kishte dhe futbollist. Ato kishte një rrezë veprimi shumë të madhe mbrapa. Dhe pasojat askush nuk i di me saksi sot, që të thotë çfarë do ndodhte. Por gjëja që unë dua të ndaj, autorët e kësaj vepre, më tepër se çdo tjetër kanë dëmtuar klubin e Tiranës. Kujtim Gjuzi në proces sportiv. Faleminderit. E ke gati për replikë, doshta. Zoti Hoxha thot për erë kështu gjëra të famshme, fantastike, po ato gjithmonë i ka bërë Partia Komuniste, Partizani që na kanë gjakos gjithë. Megjithatë urime për fitoren e dëshmën. Okej, okay, nisi mirë. Në parlamentu, ajo është provë kujtim atje. Partia në parlament do mosemi atë Dimanushi i Gallatit, zonjush Beleri. Në parlament bëj Gallati, po këtu s'ka Gallati. Do bëj Gallat parlamentin, është shoku, do ta majë. Ajo tani. A çfarë është? Oj, Gallat nuk bëj parlamentin, se ta majë parlamentin kom. Shikoj si po. Ti gjuzi me grupin e deputetëve të ri, ta majë parlamentin kom. Ndryshe ishte luftë civile. Ti u çajin ju po.
Çaja ja ti. Civile. Ati ati shikoj çaja. Çaja ja ti. Ati çaja është e kanë bërë ato partizanit sa. Rrezikshme. Është rrezikshme. Jo, edhe edhe për kujtimin. Nëse dia drejtori ka përgjegjësinë në këtë, nëse kanë qenë ato aty. Nëse shpërthejnë ajo atje, dia. Rrezikoj, nuk po pyes si jetën time, un kam patur çunin dietë e tifozëve Tiranës. Në rregull? Që qyshi ta kanë. Dhe kjo rrezikonte të gjithë tifozët dhe kam zon ndeshje, nuk është. E rrezikonte tifozët e Partizanit aty. Të gjithë rrezikoheshin. Edhe Tiranës. Ata që e bën janë pa përgjegjësi, po them një herë. Po, të gjithë pa. Është e rëndësishme. Shteti. Mos bëni një familje së rrallë pa fat. Po fal gjë. Po fal gjë. Tani duhet tani se e bën si politik. Ta gjë. Themi në studio sportive, ose tutem se deshë. Shteti i familjes së rrallë, çu ta gjë se ka ministrin e brendshëm. Amas e mikë sport. Unë jam e Dinamos, jam as më parë Zanës. Gjithë Dinamon i është qyrë zonës. Si gjithë vëllezër Dinamon, ç'a bën këtu? Olsi, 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 lutem. Me Dinamon s'ka problem. E tha edhe tani, kështu që nuk shpërtheu dhe nuk ka pse të shpërthej këtu. Partia Komuniste ka 30 vjet që ka vdek. Si e kushtatë që ka vdek? Vazdojmë me. Kush e tha këtë që ka vdek? Kush ma thot eksperjenca ime, shteti jot, shteti jot duhet ta kontrollojmë mos e lidhë. Ministri Brendshëm është më shumë i joti se deputet. Unë jam qytetar i thjeshtë. S'ka lidhje fare me shtetin. Si ishte? Shteti është dhe më shumë i joti se e profesorës. Më kë fletit, lutëm. Unë qëllojnë që amaj e kërministrit, ti e familje krye ministrore, ke përgjësi. E bërësi mbretrore, ta një familje mbretrore. Po, po, pikrështë. Përgjësi kanë ata që e bënë. Se tu bosi puna asaj ati që tha që po atë e i që vodin në skafaj. Po, ne e ju ne keni futarmet, po stribe tha ti futën këta të tishës për rritën. Leri, këtë se po flasim për sport, po flasim për gjithë që nuk duhet ndodhë. Po, nuk keni vetëm për sport, unë jam politikan, jam deputet i guvondit. Po flasim për diçka që nuk ka vënë. Që ka bo Tirana në mënyrë absolute, eretika gjini. Nuk ka tha që ka bo Tirana. O, zotri, nuk je ultras, o, zotri, je deputet i guvondit Shqipërisë. Pa bojsh me lek me paratë të taksa popullit shqiptar. Mos më fol ti pa përgjegjësi. Mos më fol ti pa përgjegjësi. Zoti deputet. Si ka përgjegjësi? E Tirana ke dhe ti. Si deputet e Kuvendit. Dhe to i tishe sot në Kuvendin e Shqipërisë, të ngrihen zërin për këtë, do të ishin drejtorinë e Tiranës, të kërkojë hetim për këtë, do të ishin në prokurinë e Tiranës. Okej, tani, hylli aga, hylli aga. Do të ishin në prokurinë e Tiranës. Tani, një sekondë. Ati nuk do të demonstrojë. Ka entuziazëm, ka gjithë në proces. Hylli aga. Ne gatojmë të mendojmë çfarë mendimi Lutem shkote i zeqe se ka problem. Ka njerëz që fut partia, partia e Olcit, partia e Olcit. Jo, jo, s'kan partia. Hylli, hylli. Një sekond, një sekond. Të zgjidhë, më nuk shpërtheu gjë. Çka ke? Kumë? E si e ka për ti barutë me gumë të lagur. Çka ishte ti? Cili hare ti tremishti me gumë të lagur u hodhe ti e ka për gjyre. Okej. Sa ajo? Ini vetëm rrok. Ka gjoksi tash bëni para me. Një sekond, dëgjoj tani se hylli ka qenë në stadium, ka qenë në stadium. Hylli. Stadium kam qenë. Më më mirë dakord, po ka qenë edhe edhe. Jo, më mirë. Edhe ngjarje shumë serioze. Ato nuk janë. Prandaj flasi një gazetar. Debati me një lloj logjike. Aga, në rrjedhën e gjitha fakteve është një ngjarje vërtet shumë e rëndë që ka rrezikuar shumë një pjesë të madhe tifozëve, me gjithë ata të Partizanit që ishin pranë, po sigurisht në tribunën janë gjithë tifozët e Tiranës. Është një ngjarje që ngarkon me përgjegjësi klubin e Tiranës sepse është ai organizatori i ndeshjes. Megjithatë në vigjiljet të kësaj sfide, ku klubi që nuk është ai klubi që ne duhet kemi apo është në standarde europiane që do të merret me polici, me security, me zjarfikës, me mirëpritjen e ky është një gest që ka drejtësi. Po kjo s'është kundër Tiranës. Jo, ka drejtë. Do të ndajnë gestin nga klubi. Ai është një individ që ka drejtësi. Ska lidhje me klubin Tirana. Ata brigadën sa është atë sulmuese çojë. Kjo është një ngjarje që edhe në dijeni të fakteve që kam, është punuar gjithë natën për të bërë atë kanalin për rrjetin përcjellë nga kohë më shumë përgjegjësi. Po si shpjegoni ulë këtë? Si mund punohet mos i futen ata në stadium? Në mirë besim tifozët të cilët tani këto do të Partizanit prap kamionin. Kujtim mbaroj. Kujtim për të gjithë. Ju si janë futur këta njerëz? Jan futur me pretekstin për të zjarrit në sarrullën që e kanë parë gjithë. Në mirë besim me drejtuesit e klubit që po merrem me parullën ndërkohë që kanë punuar gjithë natën për të bërë atë tel përcjellës dhe do duhet të nënvizoj një fakt të rëndësishëm që drejtori i stadiumit një orë përpara se fillonte ndeshja ka lajmëruar
komandantin e forcave security për diçka dyshim që ndodhet aty, ka lajmëruar delegatin e ndeshjes dhe është kallëzimi i tij që në një farë mënyrë ka zbuluar këtë ngjarje dhe për fat mirë ndodhi dhe i sherr që u zbulua dhe kabulli. Okay. Në fakt tani policia është ndjenjë të gjitha fakteve dhe do të marrë dhe personat për zgjidhje. Mirë, unë doja mendimin tim personal, si mund të futen sa njerëz. Ngjarja është rënd dhe besoj do të jetë dita e parë që klubet e futbollit mendojnë të ndahen nga personat të cilët nuk kanë lidhje fare me stadiumin. Nëse mungojnë 5 apo 6. Edhe shumë lehtë identifikohen ta njerëz. Nuk janë në stadium, të largohen, se nuk e bëjnë. Lorenzo Mini, i themi një mbrëmje Lorencit, Lorenzo është vështirë thjesht edhe arbitri. Situata jo të feshë ndoni në plasë dytë. Sot kemi dy probleme. Do vetëm kollare jo dhe nuk vlen në një debat ka i nxet. Dhe Ylli Aga ka ardhë për një histori tjetër. Se ka ardhë për të marrë Elenë Trojës. Jo. Ka ardhë me tambor, me gjona, me këshu. Po nuk e mërë një do të gëjë. Ka një Trojës, mongo, ka një Trojës. Përshëndesim edhe gjitha që duar trokasin. Publiku i mrekullueshëm. Që në fakt nuk është i publik i thjeshtë, janë cheerleaders, që ne do shohim. Bën gjëra nga më shumë. Një fjalë pas kaloi kronika, po shkurt lutem. Unë nuk jam mësuar ta ngrej zërin, edhe nuk më pëlqen, por kjo nuk do të thotë që nuk i ta ngrej zërin. Bëhen disa këtu nuk u akuzua klubi i Tiranës. Humsi më i madh. Në qoftë dhe për këtë që gjë që nuk ka ndodhur, po nëse do të ndodhte, do ishte sporti në Shqipëri. Nuk diskutoj. Dhe Partizani, dhe Tirana, edhe Dinamo i këtyre që luajnë kategori të parë, luajnë për sportin, luajnë për shikuesit, luajnë për spektatorët. Unë dje kam qenë i gëzuar që në ndeshjen derbi në fushën e Tiranës stadiumi ishte plot dhe nuk më interesonte fare se ishte bardhë blu dhe pjesa e vetëm një pjesë e vogël ishte e kuqe, më interesonte që të ishte fest. Dhe për atë që dua unë, dhe të duhet ndërtoj unë ke Partizani dhe që atë që do kryej Partizani është që të shohim sa më shumë spektatorë. Kto e mbajnë spektatorin larg. Kto mbajnë fëmijët larg, mbajnë fermat larg, s'po them për fjalori, nuk po shkoj as ke banderolat që u vun që prap janë të turpshme, po kjo është një gest. Është një gjë që pavarësisht se kush e ka bërë, s'po von gishtë njerëj, edhe nuk dua të mbroj as tani këtu kur tha që fitili shkonte në atë drejtim apo në këtë drejtim. Kushdo që e ka bërë është një kriminal në mendje, dhe është një papërgjegjshëm. Okej. Dhe edhe Partizani, dhe Tirana, edhe të gjithë ekipet e tjera duhet bashkë me policinë, bashkë me federatën, bashkë me të gjithë duhet të bëjmë diçka. Të gjithë ne dhe me juve që jeni këtu. Patjetër. Ne bëjmë diçka që të ndërgjegjësohemi që këto gjëra kurr as mos i shkojnë në mendje njeriu të bëj. Tifoja është një gjë pozitive brenda kufive të asaj që shkon tek sportdashja dhe jo. Unë nuk pranoj edhe një ofendim folklorik, unë nuk pranoj as sharjet në stadium, as një gjë tjetër, po një këngë folklorike me nuanca ku dëgjohen tjerë, mi bashkie, mori kuqe, tjerë, janë ngjyrimet e një gare. Të sharat nuk janë. Këto shkojnë shumë për te i kësaj gjëje. Dhe në fund që të bëjmë debat për të hedhim gishtin kush e bëri, kush e bëri, dhe unë nuk mendoj që e ka bërë klubi i Tiranës. Ta them me sinqeritet. Absolutisht jo. Unë mendoj që janë njerëz tërësisht të papërgjegjshëm me nuanca kriminale. Okej, dhe shpresoj që nesër ditë të jenë diku që mos kenë mundësi të bëjnë këtë gjë. Jo në stadiumet, pas në asnjë ambient. Okej, tani gjitha këto që tha Olsi se banderola, gjithë sherri që ka ndodhur mes njerëzve dhuna në stadium i ke përmbledhur në një kronikë, e ndjekim dhe rikthehemi këtu për të diskutuar edhe pak. Kur e gjithë Europa është në sulm të ashpër kundër racizmit duke luftuar dhe në gjërat më të vogla, në detaje, në Shqipëri, në Tiranë, në zemër të kryeqytetit, shfaqet një banderole turshme në atë që është simboli i futbollit tonë, në derbin e Tiranës. Hapja e saj banderole është akti i fundit. Kush e mendoi për ta realizuar? Ata që e përkrahën, ata që e lanë të futej në stadium dhe ata që nuk e mbyllën kur u shfaq. Një proces i gjatë që ka shumë fajtor. Por dhe një mentalitet, urrejtje. Banderola është nxjerrë në stadium nga një grupim i caktuar tifozësh, ata që quhen Capital Crew, dhe mesazhet në rrjetet sociale vazhdojnë të jenë kërcënuese. E gjithë kjo klim lufte, urrejtje, si e dhunën më pas që në derbin e të shtunës kaloi çdo mas, duke na dhuruar pamje të turfme, siç ishin ato përpara ndeshjes, kur tifozët të dyja skuadrave rriheshin me gur me njëri tjetrin. Me ripa pantallonash dhe me çdo lloj mjeti rrethanor, pa asnjë arsye. E theksoj mirë, pa asnjë lloj arsye. Pamje të frikshme dhe tifoz huligan që nuk kanë frikë as nga policia, as nga shteti, as nga ligji, dhe në stadium nuk vinë për të parë ndeshjen, por për të sulmuar. Organizimi i Tiranës që ishte përpjekur për të bërë diçka ndryshe këtë radhë,
ka marrë fund. Njerëz të veshur me jelekët e klubit zbresin në fush për të goditur dhe për të rrahur njëri tjetrin. Futbolli shqiptar, Tirana, Partizani nuk ka nevojë për këtë tifozëri, nuk ka nevojë për grupe tifozësh. Nëse në çdo vend të Evropës sot grupet e tifozëve po shkrihen ose në mos janë shkrirë sepse nuk i sjellin asnjë të mirë futbollit, te ne vazhdojnë të ekzistojnë, madje shtohen. Pamjet janë të qarta. Këtë rradh nuk duhet kaluar më. Duhen veprime konkrete, pa justifikime ligjesh. Pamje shumë të rënda Gzim për të vërtetën për një derbi të kryeqytetit që presupozohet që të jetë një festë. Megjithatë, duke parë edhe sëmbuja shtetit nuk është se është gjithmonë gjithçka paqësorë, ëh, Roma Lazio e derbe shumë më të zjarta luajnë edhe më herët për shkak të gjithë rrezikshmërisë, por kam përshtypjen që ky derbi ka diçka më të thellë apo jo, pikërisht ashtu që përmendëm. Ka shumë gazetarë që gjejnë gjak në për derbin e tjerë për të justifikuar gjakun që po ndodh këtu. Unë kam përshtypjen që kjo jona është më e rëndë. Është normale. Është shumë e rëndë sepse ata e kanë të studiuar, e dinë shumë mirë, kurse neve vetë kemi punuar për këtë ditë. Nuk është çudi që derbi ndodh. Shumë po të shikosh ata që ishin në fushë, po grindeshin, ishin gjithë janë mosha adoleshentësh. Kemi gjithë këto vite që themi që derbin nuk e luajnë futbollistët nga qendrën për të dëshëruar niveli fushës, po e luajnë tifozët. Dhe kemi dorëzuar pushtetin e derbit, dhe kemi dorëzuar tifozëve. Dhe urdhëta janë këta, ata janë tifozë, dhurata. Ashtu maskohet si tifozët, sepse këto vepra pasaj kuptohet që nuk janë tifozë. Po ajo banderolë më gzim që se ishte njëri se se kuptoj atë. Ishte kaq e rëndë kjo. Çive tifozët e Partizanit çaj bën? Çive tifozët e Arçit? Rëm, rëm. Ora çive çaj krim. Po kush po e mbron morë kujtin? Pra, është gjithë e dënueshme, por pa patjetër se jemi në. Ora thon skena po çaj ka Orçot. Ora vlezër dhe shqiptar, çfarë po thua? Tani. Ato janë djerë të ri. Jo më, jo. Kush? Pra e drejtori administrativ, pse s'fole? O kujtim, o kujtim, dhuna është dhunë, nuk ka asë ngjyrë të kuqe, asë bardhë blu. Pa tjetër, pa tjetër. Mos filloti ndash tani, ky është i Tiranës, ky i Partizanit. Ata janë 7-8 bluzat kuqe aty kundër njërit me qesë. Nuk ka lidhje afare. Shikoje, nëse më takon, ta mbroj dhe interesin e Partizanit. Shikoje ku ndodh. Ndodh mu 10 metra larg seksionit Partizanit. Dhe ata njerëz janë, dy dure për një kokë janë. Ktu u themun, ka mangësi, ka mangësi në siguri, ka mangësi në siguri. Çfarë bën kështu? Po pra, po ta them. Si dy dua për kokë, jo, jo. Thua ti. Jo, jo, kur dalin la të mos po justifikojmë. Unë dënoj edhe ata. Mos. Edhe ata me bluzat kuqe që janë aty kanë bërë një gabim. Kupton tani tashti, tashti ne kemi një ka 14 çarin kokë ai. Kan bërë një faj, jo një gabim atëherë. Do, kan bërë një faj. Po janë identifikuar ato ojtë gjithë, janë identifikuar. Nuk e di se është një çak komplet. Masi këshilloj Rita Lili me telefon, kujtim të lutem ta se po i mysin ata. Në rregull. Dhe un kam marrë urgjentisht në stadium dhe kur erdha un ishte qetësuar situata. Okej, okay, nuk është se qetësova un, pata kontaktet e mia me policinë, si drejtori i Partizanit, i kërkova për hirtën të bërjes të derbit, duke qenë se kishte ndodhur ai precedenti që parashikohet në ligj nëse ka një incident, ka ndodhur, të ishin prezant në stadium. Erdhën dhe forcat e ndërhyrjes shpejt, edhe u stabilizua gjëja. Tani se pamjet filmike mund të tregojnë dhe kush e ka filluar sherrin dhe unë nuk e di. Dhe kushdo që ta ketë filluar ka bërë fajin më të rënd dhe ata që e kanë vazhduar kanë bërë gabimin e tyre. Unë nuk po justifikoj asnjë fanell të kuqe aty, nëse ka bërë mirë apo ka bërë keq. Por e gjithë situata që ndodh, kritike ndodh në pjesën e tifozërisë së Partizanit. Domethënë, mësimja është nga krau tjetër. Për të thënë të vërtetën, ato që tregojnë pamjet, unë s'po them se dhe kur them dy dura për një kokë, nuk po duhet ta thuash, nuk duhet të justifikoj, nuk të takon. Të flasësh jargon popullor, nuk të takon. Po justifikoj, më beso. Nuk jam unë, jam shumë i drejtë. Ojse po një bashkëpunim mes Tiranës dhe klubit Partizan, a mund të ketë për gjithë këto situata që krijojnë, se kjo duket që është diçka e planifikuar më parë. Pjesa e kësaj këtij çfarë mund ta quhet, mund ta quhet bomba artizanale, po kësaj mjeti të plasës artizanale është diçka pa diskutim e parashikuar që nga parë, siç janë banderolet që janë vënë. Sidomos njëra prej tyre, se tjetër nëse kuptova fare, që është shumë ofensive. Është shumë ofensive. Ajo është turshë. Në raport me respektin për ata që kanë dhënë jetën e tyre dhe gjakun e tyre për çlirimin e vendit pavarësisht bindjeve të tyre. Se tash ne nuk mund të harrojmë sakrificën e njerëzve që kur kanë shkuar në luftë, nuk kanë shkuar si komunist, por kanë shkuar si çlirimtar. Dhe është shumë e parapunës është një skenografi që edhe po të kishte një justifikim politik, s'do të duhet ndodhte në një stadium. Sepse është një atmosferë paqe dhe mëse sportive, edhe unë dje u prononcova dhe dënova, nuk u shfaqsova për ignorancën time, sepse unë nuk e dija që kam të drejtën të kërkoj mos nisjen e ndeshjes kur ka parulla të tilla ofensive.
se duhet ta kisha kërkuar edhe i kërkoj ndjesë gjithë ditën. Kjo është, çfarë marrim masë kjo? Domethënë, e para është makabre dhe nuk është as pak e bukur për të shfaqur në një stadium për të gjithë njerëzit që janë prezant, përpos çfarë signifikati ka që është nëse ti lexohesh si të duash, lexohe me çfarë të duash, janë këta, për ashtu siç e lexoj unë, kanë një mënyrë që ata tifoz ai ai simpatik Tiranës nuk e din kuptimin e kësaj. Mbas ata shpjegojnë. Unë jam i mirë që dënojnë kush më kollaj. Nuk është se tifoz, të janë një grup që shkojnë në pikërisht tentativë hakmarrëse, të cilën edhe ne dënojmë si qytetar Tiranës në mënyrë absolute, që nuk jemi dakord me të, pavarësisht se ju keni përballë një njerëz që ja kanë vrarë gjyshin 33 vjeç. Pikërisht ai klubi 46-s i Partizanit. Në rregull, ka lidhje Partizani me. Ne jemi pajtuar çaj viteve se na keni marr futbollistët më të mirë, si Dinamo jote, edhe Partizani. Hajde, kjo duhet, kjo. Dëgjoj, se këto janë gjëra që faktën un shikoj që në çdo derbi, jo në çdo derbi, po përgjithsisht në ndese shumë të gjata, ne kemi gjithmonë probleme të kësaj natyre edhe njerëz individ që ne i lëm të lirë dhe ata rikthehen prapë, e kupton? Problemet kanë një, më thënë, kanë një ndimes të madhe në Thonjza, sepse ne strukturat i kemi shumë të vjetruara, dhe si kemi as pak komode për të zhvilluar ndeshje sportive, me një tifozeri që brënda, që të rri brënda atyre kufive ku duhet rri vetë. Tirana ka një tifozeri zjartë, që është si që shumë pozitive për klubi, si që ka dhe Partizani. Unë jam krenar shumë për tifozerin e Partizani, sepse është, jo vetëm për menimin tim, për ka treguar me fakte tifozeria më e zjartë edhe më e fair edhe më e rregullt edhe më e respektueshme se të gjithë tjerët. Do doja që të ndiqnin shembullin e tifozërisë Partizanit dhe tifozërisë të tjera, grupimet e tifozëve, të jenë mbështetëse të tifozëve. Ojse pa njerëz që paguajnë për këtë gjë që i çifin rreth klubit, që merren me këtë atë që mund të jemi të kapim pasi kujdes të grave se nuk pasi na vjen problem nga grupi. Pronos bën asgjë. Jemi ne pastaj ta noxha për një. Pastaj noshta vim ne Tironcit e pastaj u vjen Rava Juve që kishin sa vjen e bosh mbrapa. Tirana duhet të jetë krenare për tifozërinë që ka, për ata sportdash që vinë të mbushin stadiumin dhe jo për ata element që bëjnë gjëra të tilla. Ekipet tifozët janë mbështetës të klubit. Tifozët nuk mund të drejtojnë klubin. Jemini. Mendoj që jo, edhe kjo e parulla, kush duhet ndërhynte, edhe çik organizimi ku çalonte gjitha bashkë. Po ajo që than edhe para forzit që stadiumet tona janë shumë të dobta për të marrë masa të sakta organizative. Edhe pse mundohen që ti marrin. Çfarë frikë kam tani që po thu? Unë nuk kam bindjen që ke stadium i ri, këta do sillen mirë. Unë kam frikë do na thyë stadiumin e ri. Shiko, Manush. Janë po nitë tjerëz, më njëri ishte në arrestim. Datën 8 hyn fuqi ndryshimet në kodin penal dhe po ku dëgjon më dhatë me 50 vetë do ishin për burg tani. Po ndoshta do të shkojë deri në fund tani. Njëri ishte në arrestie dhe ka dal ylli. Minimumi 3 vjet burg. Po pra po ndryshimet e reja nuk ka të drejtë, do të thonë. Madje njëri ishte në arrestie që del dhe bën kështu gjëra. Për të futur në stadiumin shqiptar sot është do bëjnë stadiumin e ri apo do bëjnë stadiumin e vjetër. Puna është ndryshosh mentalitetin kokë njerëzve çfarë është kjo derbi? Kjo është vërtet. Është dhun derbi, është futboll. Po tim ka nuk e lë dot vetëm mentalitet në njerëz, nëse duhet të kontrollojmë. Ne pa mesazh çfarë njerëz këtu. Në stadiumin e Elbasanit tu kemi qenë Manush, edhe të pyeta Manush, po njerëzit do ndryshojnë se stadiumi është vërtet, është vërtet. Mirë, ai është proces, nuk ndryshon prej ditë. Ne na ka dështuar futbolli. Ky është misioni dështuar. Kjo thuj ça duash ti. Futbolli ka humbur misionin me këtë që ndodh. Gjeje ti pasaj që pse kjo kategori njerëzish janë të interesuar për dhunë. Ai përkasin botës futbollit apo janë nën maskën e futbollit? Qartë, qartë. Të zgjim neve. Edhe na përsëritet. Dhe kemi gjithë të kohë që e mqefim dhunën e derbit. Derbi gjithmonë e ka pas në overdose dhunën, edhe e shoqërojmë me polici tifozët rrugëve, i bëjmë ndërën e madhë, dhe pastaj brenda stadium ndodh ndeshja e tyre, jo ndeshja e futbollistëve. Për këtë dhe, për fatin e keq, për fatin e keq, futbolli është aq i dobët në fush, sa e le lakurisin kështu të nivelit dhunës. Se po të ishte futbolli mirë, do ishte në arrest. Po ke një futbol aq i varfër dhe ke element dhune dhe ndeshje brenda. Për cilat është psikoz. Në brenda në lojë ke më shumë element dhune se ndeshje zakonshme. Sepse duhet të shkojnë mbrapa psikozës kolektive. Ora shifça, ma jep çika të foton se më habiti kjo foto e ca tifozëve që rinin para për ty në stadium. Jo që qarkullon sot në rrjetet sociale, po mua kjo më habiti. Ishte tifoz me anxhar më vëlla. Po për zotin ja kemi foton. Ja. Po si është lejuar? Po ku di gjë nëse janë lejuar më? Jan stadium. Po a kontrolloj? Po pra nuk e shikon njerin. Me sipar më, se thash. Po bëhet si rrojt kartan, më sjaroj ta gjëja. Se njerëzit po ti të thirr mund të bëjnë gjëra nga më ndryshe. Nga pacioni fushës të rishë. A më të a ulemi çik me këmbë këto e të merrim me. Po. Ajo parulla është
fasadë është gjysmë të keqe, është prishje imazhi. Për kë farullë kemi? Do ko po flasim për vepër penale. Prokuroria e Tiranës sot ka ngritur akuzat. Domethënë, akuza ka filluar hetim penal. Thot mos bindje ndaj urdhrit policisë, shkeljeve e rregullave përdorimit lëndë plasse, prishja qetësisë së rendit publik, plagosje e lehtë. E, nuk ka qenë betejë aty më. As kur bëshin protestat e parlamentit, nuk kishte të tillë dhunë. Po të keqin e protesteve. Që ishin forca speciale. Ato ishin gjamë mishë kena pa, vite lulbashe këtë të shpia. Manush, që ti është të ta informojnë publikun që ka ndohë. Se kemi da vetëm zhurmë, pamje dhe që ka ndohë. Atere, një ore gjysë para ndeshjes, si mbas njoftimit që ishte dhënë, që dyrë të stadiumi do hapeshi për para, gati 80% e stadiumit ishte mbushur. Si asë njerë tjetër. Në orën 17:30, që unë kam qenë aty, si rallë herë e kisha parë stadiumin në rafshë, dhja bileta që në shqitur, për vete kam kërkuar 3 bileta që ditën e ejnëte, sa e shabë sporteli, 3 bileta. Edhe të Tiranë nuk i nëzori në shqitit veta, tribun, gjithat e këto partizanit, mora të fanatikësit, se kam thashtë edhe njerë, kam quni që ishte fanatikësit, nuk doja ti ishte këndeshe, se di atencionit. Quni jo të ishte fanatikësit? Po sigurisht, dhe po dhe kjo është dëmi mi madhë që ishte bërë Tiranës. Tirana nuk ka hum 3 pikët i merë prapë, e ref derbin tjetër. Tirana ka hum, i është bërë një dëmi jashtë zakonë që ma të që ka ndodhë aty. Qa ka ndodhë, thani? Fakti që ka shumë njerës kishin hyrë stadium një ore gjusën për para, që s'kishin atë qabani në të. Kanë hyrë dhe kanë ngellë, sa ty s'ka asë shërbime tjera, facilitet e kudion. E vërtet. Kanë hyrë dhe kanë ngellë aty. Tifozët e partizanit thoshim, pëse na e kini vën fonin në afer, sepse fonia me këngët e Tiranës nuk në lë të dëgjojnë broritje tonë. Në fakt, ato dhe dëgjojnë gjatë ndeshjes. Nuk ka rëndësi para ndeshjes për mua. Ishte kjo një motivi atyre. Nga krau tjetër, tifozët, grupi i ri, nuk ishin fanatikësat. Ishte grupimi i ri, duket kapital, kreja, nuk disi e kanë ata. Qa e në këta? Një grupimi i ri tifozës, nuk janë fanatikësa. Dhe ata e kishin... Kapital i kru, qa përfajtësojnë? Nga ata... Një pjereqës që e kanë vra komunistët, nga ata... Nga ata... Në Alban Regja, ha, kështë... Nuk e di se kush është fara. Një pjë Alban Regjës. As nuk më bëtë vonë fara që kush është. O, gjusin komunistë, Ta thot atë... Të njëzova akuzët anë që ka ngritë prokurori, o deputeti Kuvendit Shqipërisë. Sa po të lepohë? Me ka dalë, mos fyrë deputeti, mos fyrë. Vazhdojnë të tjetra. Hajde ta në vazhdojnë të tjetra. Ti fyrë sa dush mu, po lukë të fyrë deputeti, mos fyrë. E, se kujtini është pikë i procesit, duke fyrë të më kujtini. Në orën 18. Duke të shofësh mjerë mërë pas taj. Në orën 18. Dhe në Orienti. Hajde, të lutën, tano. Shpetë se... E, O Gjuzë, nuk po të sulmon, Gjuzë, nuk po sulmon. Po rrimur tani, si dyrimur. Mëse e shturp më me ta një tjera, me mbroj t'ju. Me kuta së hoqe. Në orën 18, në momentin që ka ndodhur, ka filluar incidentet. Që për mua është aty, kjo është një gjë që duhet hetohet, dhe unë nuk e di pse janë lejuar të hynë, për heqë të pjesën e tre vazove të mbushura me mjetë e pirotehnike. Po si u lejuan që hynë ajë shumë flakadan, si të tifozë dhe partizanit, që ka ndezë jashtë zakonisht flakadan, kapsole e kam pas pa fund, sepse i kisha afer dhe i shikoja gjithë kohës. Po këtas duken si të dhumë shumë, duke e në qurë e shumë në burë. Si dhe tek tifozët e Tiranë, ka pas jashtë zakonisht shumë flakadan, e para, që nuk duhet që ishë luat futin e stadium, e dyta. Policia e Tiranës i ka quar shkres dhe ka vënë në djeni organizatorin e ndeshjes. Nuk e merë përsi për sigurin e ndeshjes, sepse stadiumi Selman Sërmasi nuk i plëtson parametrat e siguris. E para, ka rëthimin e dobët, e dyta, shikoni sa gur ka mba sportet. Tani policia e dim të gjithë që edhe i qap-qap, një minut, një minut. Dhe atërë, policia ka qënë, gjithësi i ka qënë 300 efektiva policie në pjesën e jashtë në stadiumit. Kur ka plasur sherri brënda, në qofë se policia nuk do ndërhynte, 5 minuta ka qenë i sherri, nuk do ndërhynte a i shpejt, nuk dieshin për masës o thyën gardet, hynë dhe tifozët e partizanit brënda, dhunuan tifozë Tiranës, i këtë Gjakosu, edhe tifozët e Tiranës dhunuan tifozët partizanit. Ndërko, në një stadium që ishte mbi kapacitetin dje, dje dhe të shkallët ku kaloni njerëzis, kishe ku ulleshe, se stadium ishte rafsh. Dhe pra, edhe aty kishin hyrë njerës. Pra, ku kishte mbi 8500 tifozë, kishte nëna me fëmi, kishte femra, kishte
fëmijë drejtë, brenda natës. 2, 3, 4, 5, 7 partizane me një tek. A e kuptoni çfarë për masa fizike të duat? Megjithatë, ndërhyrja e policisë brenda, do të lutem. 14 çame në kohë. E repartit të forcave ndryhe shpejt të kombinatit. Po ti shikoni ato vim brapa që ndalojnë qerrin. Bëri një vendosi distancë midis dy grupeve dhe rastësisht njëri nga policët është penguar te kabulli ku ishte ai te përfitimi. Është zbuluar. Është zbuluar rastësisht. Kjo është mënyrë si është zbuluar. Është zbuluar rastësisht, por kjo është interesante rastësia që zbuloi. Rastësisht dhe ata kanë tentuar që ta ndezin, por nuk është ndezur. Dhe vendosja është bërë një ditë para. Për fat keq, gjatë natës stadiumi nuk ka ndriçim. Dhe duke mos patur ndriçim as kamerat e sigurisë nuk kanë kapur gjë. Aty ka hyrë sherrazi. Ka hyrë sigurisë nuk kanë hyrë një ditë para. Që s'ka lidhje as klubi as gjë. Dhe stadiumi ka një euro, po s'pun ka klubi. Ore Rita Lili do të bënte atë punë, jini vetë ju. Ne ta mbaro 1 minutë se të ta shpjegoj njerëz që çka kanë ndodhur burr. Rita bëu gati për të thënë. Ky është problemi. Unë kam qenë në ndeshjen Serbi Shqipëri në Beograd. Nuk kam qenë ky lloj rreziku atje. Ishte rrezik tjetër, po jo ky lloj rreziku. Pra, aty ka njerëz, ka nga njëta familje që janë një me Partizanin, një me Tiranën. Pra, dje duhet ishte fest, ashtu siç ishte edhe ndeshja mbrapa. Fest absolutisht. Unë vetë isha edhe përpara me që më kishin pyet, isha i bindur që fiton Tirana, e të gjitha ato. Që të gjithë dje kishin ndjesi si për Tiranën. Ndeshja shkoi ashtu si ashtu si shkoi. Dhe ky është problemi që duhet paranaluar. Po ku të fitoj Tirana kur si e penaltin sa ai tjetër aty do të merr me Gjuzi. Tjetra. Fakti që prokuroria ka nisur hetimin. Çfarë thotë? Do të më thuash. Gjë që edhe autoritetet kanë marrë seriozisht. Unë fillim kujtova se ngjarja mund ta merrte antiterrori. Sepse antiterrori unë di që ka patur në vëzhgim ultras. I ka patur për aktivitete të tjera. Edhe këtu në këtë emision ta kam thënë herë tjetër. Grupe të tilla, në qoftë se bien në duar të personazheve nga bota e krimit, përfundojnë keq, bëhen banda ato. Në rregull, ata e mbajnë. Sherti me kapuç. Çfarë do të vinë njerëzit me maskë në stadium? Ai shikoi me kapuç ata. Me maskë. Po çka ka hyrë? Po çka ka hyrë ai me kapuç? Kur aty kanë ardhur, kanë ardhur njerëzit të vend protestojnë te dera e qeverisë aty. Dhe tjetra, fakti që hetimin e ka marrë në dorë prokurori i Tiranës. Fakti që në stadium janë gjetur njerëz që do të ishin arrest shtëpie. Unë nuk e di mos e ka qenë ndonjë dënuar me leje, mund të ketë qenë stadium, policia s'e ka kap. Po fakti që një që person që do të ishte në arrest shtëpie u kap duke kryer akte dhune brenda stadium, tregon se sa i pasigurt është ky stadium. Si mbas deklaratës policisë, vetëm dy stadiume sot Shqipëri plëcojnë parametrat. I Shkodrës dhe Elbasanit. Gjithë, shikoni sa gurë ka të mbrapa. Çfarë duhet bëjnë? Shikoni si të qarë është aty. Oke, okay, tano është një ushtetë të qartë. Dhe në gjithë të kushte, jemi në redi pasan. Qatë që jo për të një fund të mbarojnë të. Ky rast, së pari duhet të shërbej, duhet të shërbej, si një mësim që të paranalojnë gjëra të tjera në të ardhmen. Së dyti, fajësia me kamera 5-6 vetë, ndalojnë të identifikon do të mërë, po si identifikon do të mërë, si identifikon do të mërë, nuk da ka ndonë se ne përna përshkazoj, jam e kapuç, më identifiko ato me kapuç atje. Kjo histori përna shkon për keq. Po pëse më policia anglezë dhe është policia shqiptare, më bura, e njën vete. Mbaroj e feli pësë klubi një, klubi një, njërë që merë në këtë gjë. Po se ka fajn klubi fare, Glendi, po. Glendi, kush e kishte bërë, që nuk na lanse këtu ishte një vazhdonte po themi debati dhe një nga gjërat që më goditi atje, që po lidhem me një incentiv që më dha ylli me diskutimin e tij, në Z po themi, ishte që në gjithë botën këta grupime tifozë tashmë nuk ekzistojnë më. Po pra, i kanë pastruar ata. Kjo është një gjë që neve kemi diskutuar para 15 vjetësh. Madje patëm një problem, po themi, me grupime tifozë, jo problem, do të thëmë, grup, po themi kështu underground me këta grupime tifozë, të cilët do të një duke pa perceptueshme kjo gjë që tham atëherë që grupimet e tifozëve tashmë janë të tejkaluar, ë? Neve me që jemi me vonesë në çdo gjë, domethënë jemi me vonesë edhe në këtë. Do jemi zakonisht 20-30 vjet mbrapa me ciklin e çdo zhvillimi, po themi në botën normale, ë? Dhe këtu jemi dhe në këtë rast. Por ajo që më shqetëson mua që ylli tha që është proces gjithë kjo gjë e zhvillimit të kulturimit të njerëzve, kulturimit futbollistik të njerëzve, po themi, është që kjo nuk ka filluar akoma, sepse klubet bëjnë populizëm me grupime tifozëve. Tirana sidomos, po dhe Partizani dhe gjithë klubet tjera bëjnë populizëm me tifozë, me grupime të tifozëve. Ata tifozë janë atje, ata që kanë bërë problemin janë 10-20 veta. Nuk janë minorancë, janë pjesë e papërfillshme në krahasim me tifozë. Të lokalizueshëm, shpresoj. Atëherë, po të sjell vëmendje, përpara disa vitesh Tirana, klubi i Tiranës, ekipi i parë i Tiranës ka bërë një ndeshje me tifozët, të detyruar nga grupimi i tifozëve.
një grupimi tifozë të Tiranës. E dini sa tifozë ka Tirana në për qytet? Mund të ketë rreth 100.000. 100.000 tifozë, të bileta paguës apo jo? Njerëz aktiv apo jo në tifozërinë e tyre? 7500 Tirana. Pra në tifozërinë e tyre direkte. Sepse unë tifoz quaj tifoz në po themi në po themi në gjuhën e ekonomikë të klubi, është ai që po themi që blen një shall, që blen një bluzë, që është po themi ndjekës i ekipit në stadium, po që është ndjekës i ekipit dhe paketën televizive që e transmeton, sepse në fund fundit janë para. Për momentin klubet marrin pak, po më mbrapa do marrin më shumë, po themi. Kjo pra është mekanizmi drejtë. Pra gjithë kjo gjëja, po themi, ja këta quhen tifoz. Dhe klubet punojnë shumë keq në raport me këta. Do të kanë një populizëm, kanë një tendencë, po themi, që nga një merren peng nga tifozët, apo sa kanë një histori shumë të keqe. Në vend që ta afrojnë familje tifozëve vërtet. Dhe kjo është ajo që më shqetëson mua. Klubet duhet të shkëputen ndër nga këta. Kjo është ideja. Sepse nuk është çështja për një ndeshje derbi në cilën kishe, po themi, kërkesë për 50.000 bileta dhe u shitën 10, por është çështja për ndeshjet normale, në cilën Tirana luan me Bylisin, apo luan me kujdiun se çfarë, me skuadrat e tjera, në cilën kërkesa nuk është aq e madhe. Dhe ne këtë duhet të sjellim tifozët në këtë ndeshje. Dhe pikërisht kjo mënyrë se si sillen klubet, bën që të ne largojnë, pra pavarësisht çfarë ndodh në stadium, pavarësisht bombës, minës me sahat, shereve tifozëve të tjerë, klubet punojnë kundër interesave të veta jashtë stadiumeve. U trëmba, Alesia kështë në dërmën tikët e stadium javës tjetër, që do bëshë Alesia, basë të rëpanjëve? Dhe nuk shkova. Basë të rëpanjëve? Ja, kjo është të mërshme, sepse unë nuk mendoj se ka vënd për luft në një stadium. Po që neve firmave faktikisht në largon shumë, unë për vete. E kam qik me frikë, nuk shkojmë. Lot ishte atjetë. Do këthejmë. Në mos me si mori vesë ato përshë, janë amë kërë të shkolla, ka që mori stadium dhe nga të qunë të tu? Ka që në njëri stadium nga ju? Po, jeve që mikrofoni shpetë ati miku tonë. Ajde, shpetë mikrofoni. Ma kapi qik të që ka qëndi në stadium dhe në këtë i fosë. Ora, se mos ishte duke u zënë aty ti. Që keni të tuash? Ajde, si e gëjmëni? Kam qënë kruja me Partizanin, për kemi qënë bashkë me miqë tanë të huaj. Në fakt, u knaqën nga atmosfera dhe besoj ishte e mirë, për prezenca ishte disi e vakët. Gra ishën shumë pak, fermat ishën shumë pak, por ishte shumë burë. A ty të mërmalli për sere, a ty ku gishën ti. Tani do shkojmë drejt pozitives, nga kyqunit tifozi, shifë që kemi tani një pamje të bugur, se këtu për Alesin kjo, më pëlqenë kjo, shifë që ka Alesin që ndohë stadion, shifë që ndohë, video, kemi një video, të shohim sepse, e, o, tani, që ka kjo tani që shkon, feston ke goli, ja ku është. Shifë tani ke goli? Ja, këshu, kjo është ambjendi që dumë në stadion. Kjo është bukur ideja, se nuk ka... Me i fmi një vjetë. Po pra po, kishte... Se po, dëzdojmë me Alesin, se Alesin ka qefë të shkojnë stadion, po e ka të rëmur që këto... Po, do dëqojmë, do dëqojmë. Dje, përveç këtyre, po themi që... Faktës që ke vështirë tje, që është minjam, po sepse ishin në shere që ndodhë dhe gjitha problematika që tani e tha më nërpara, ndesha ishe tilsore, ndesha ishe nivellit mirë. Pra, dje që... Pjesë të dy të kemi ndeshin gjithë, se jemi limite, për ndeshin, mos në fut. Sa arroba themë gjithë më të rëndësishme në base që pra të më pëtë. Pra, gjithë kjo që ndodhi, sigur zbeo pak, ma dhe ndzori në pjesën e dy, një ndeshin cila ishe cilësis mirë. Ishte cilësis mirë. Cilësia ishte. E mbyllë si s'kemi ko. Para ndeshjes, edhe kjo vërtet, do më thënë, ishte njësëm shumë pozitive, klubi Tirana kishte marrë njësëm për të ndihmuar fëmijët autistë. Shumë e bukur pra. E ishte shumë e bukur, edhe prezenca, edhe... Kjo dhunë s'ka lidhe me Tiranërës, me klubin. Po sigurisht nuk të do të them. Biskutat e tribuna, banketi, po mi më... Kjo është gjitha një gjithë do të ajtoj për kurinë. Ishte përgatitur për i fest, edhe të përfundoj, pra gjitha jo, gjitha atmosferë, përfundoj në DRG, sepse një grupi caktuar, si janë të identifikushëm, janë kolaj, policia i kanë një pjesë atyre në përqetet penal dhe s'duhet shkeli në stadium. Vetëm pak minuta në dajmë nga një nga njëjarët më të rëndësishme televizive që është digitalizimi. Unë nuk e them do të me fjallën shkencore që thotë kolegja ime, po me fjallën e mija që nga këj moment, pas në 12, kap një aparat i cili
ky aparati e çon në HD të gjithë cilësinë e gjërave që keni aty, e do shihni shumë më shumë kanale. Vraponi Tirana dhe Durrësi se mbas orës 12. Me një vendim tamës, nuk ka më kanale jashtë digitalizimit. Kështu që jemi në momentin e fundit të një epoke tjetër në televizion. Mjafton një digital toksor, ndërkohë që falenderojmë këtë rast edhe Birën Peja, e cila është sponsori ynë zyrtar, dhe kujtojmë që Bira Peja është gjithmonë më e mira. Mos harroni, kudo ku t'jeni, mund të pini një Bira Peja edhe të relaksoheni pak, sidomos mbas këtyre lajmeve. Terror, terror. Ai burimi i ujit freskët që lidhet me Bira Pejën. Pjesën e dytë publicitet kemi shumë gjëra interesante.